do të jemi vazhdimisht pranë biznesit dhe me mbështetje konkrete ndaj tij për të krijuar lehtësira dhe nevojshme. Kështu ka deklaruar kandidati i Partisë Socialiste për Bashkinë e Durrësit Vangjush Dako në takimet që ka zhvilluar me sipërmarrës të fushave të ndryshme në Manz. Teksa ka vizituar fillimisht një sipërmarrës që ushtron aktivitetin e fushën e materialeve inerte, duke parë nga afër teknologjinë dhe produktet e prodhuara nga kjo sipërmarrje, Dako ka bërë të ditur se do të ulet me 30% taksa e pasurisë për bizneset. Si kryetar bashkisë zotohem jo vetëm për ju, po për gjithë biznesin që do të reduktojmë me 30% taksën e biznesit për pasurinë. Do të jem në mbështetje të biznesit dhe të banorëve për të përmirësuar infrastrukturën e cila është e domosdoshme që ju të kryeni aktivitetin normalisht. Kur flas infrastrukturën, jo vetëm rrugë, kanalizime, por edhe pastrim, jetbrim, ndriçimin, që ato taksa që ju pagoni, t'ja kthejmë me shërbime sa më të mira. Më pas, kandidati socialist Vangjush Dako ka zhvilluar edhe një vizitë në komplekset e serave që janë ndërtuar nga fermerët vendas në Manz. Duke parë kulturat e ndryshme që kultivohen në këto sera, Dako vuri theksin tek shtimi i prodhimit të produkteve bio, si produkte që kanë kërkesa tepër të larta në tregun vendas dhe të huaj.